Gomari, biri Gomarit. Shkruar nga poeti iraken Ahmet Matar. Njëherë një kohë ishte një grup gomerësh në një nga stallat arabe. Një ditë një gomar i vogël hyri në grevurie për një periudhë kohe. Trupi i tij u dobësua, veshët i ranë dhe trupi i tij gati ranë në tokë nga adopsia. Baba i gomarit e kuptoi se gjendja e djalit të tij po përkeqësohej çdo ditë dhe donte të kuptonte arsyen për këtë. Kështu që ai shkoi te i biri dhe e mori në anë për të zbuluar gjendjen e tij mendore dhe shëndetësore, e cila po përkeqësohej akoma më shumë. Ai tha: "Ç'ke o biri im? Unë të kam sjell llojin më të mirë të elbit dhe ti ende refuzon ta hash. Më thuaj, çfarë nuk shkon me ty? Pse e bën këtë vetes? A të ka mërzitur dikush?" Djali Gomar ngriti kokën dhe ju drejtua të atit duke i thënë: "Po baba, janë njerëzit." Baba i Gomar u habit dhe i tha djalit të tij të vogël: "Çfarë nuk shkon me njerëzit, biri im?" Djali Gomar i tha: "Ata tallen me ne, gomerët." Baba i tha: "Si kështu?" I biri i tha: "A nuk e sheh se sa herë që dikush bën një veprim të turpshëm, i thon: O Gomar." Dhe sa herë që një nga fëmijët e tyre kryen një vesë të keq, ata i thon: O Gomar, a jemi vërtet të tillë? Po ne nuk jemi ashtu, baba. Ne punojmë pa u lodhur e pa u mërzitur. Ne kuptojmë dhe kemi ndjenja." Gomari baba u shokua dhe nuk dinte të përgjigjej pyetjeve të voglit të tij, ndërsa ai ishte në këtë gjendje të keqe. Por shumë shpejt ai lëvizi shpejt veshët, majtas e djathtas. Pastaj filloi të dialogonte me të birin, duke u përpjekur ta binte atë sipas logjikës së gomerëve. "Shiko biri im, Zoti i krijoi dhe i favorizoi njerëzit mbi të gjitha krijesat e tjera. Mirë po ata i bëjnë keq vetave të tyre. Prandaj shiko o birë, për shembull, a ke parë ndonjë gomar të gjatë gjatë gjithë jetës tënde duke vjedhur paratë e vëllait të tij? A ke dëgjuar për këtë? A ke parë ndonjë gomar të torturoj gomerët të tjerë pa asnjë arsye, përveç se ata janë më të dobët se ai, ose sepse nuk i pëlqen ajo që ata thonë? A ke parë ndonjë gomar racist që i trajton gomerët e tjerë me racizëm për shkak të ngjyrës, gjinisë dhe gjuhës? A ke dëgjuar për ligë të gomerëve që nuk e din pse janë mbledhur? A ke dëgjuar ndonjëherë që gomerët amerikan po planifikojnë të vrasin gomerët arab për të marrë Elbin? A ke parë ndonjë gomar të jetë agenti një vendi të huaj dhe të komplementoj kundër gomerëve të vendit të tij? A ke parë ndonjë gomar të ndahet nga familja, bazuar në sektarizëm? Sigurisht që nuk e dëgjuar për krime të tilla njerëzore në botën e gomerëve. Prandaj, a e din njerëzit mirë urtësinë e krijimit të tyre dhe a veprojnë sipas saj? Prandaj biri im, të kërkoj të gjykosh me mendjen e gomarit. Unë të kërkoj të më bësh krenar mua dhe nënën tënde dhe më premto se do të mbetesh siç të thash, gomari i biri gomarit. Biri im, le të thonë çfarë të duan për ne. Ne krenohemi që jemi gomer, sepse ne nuk gënjejmë, nuk vrasim, nuk vjedhim, nuk përgëjojmë, nuk mallkojmë, nuk kërcim nga gëzimi, ndërsa mes nesh ka të plagosur dhe të vrarë." Djali të gomarit i bën përshtypje këtë fjalë. Ai u ngrit dhe filloi të haj elbin dhe të thoshte: "Po, a do të mbetem ashtu siç më premtove o baba? Do të vazhdoj të jem krenar që jam gomar i biri gomarit. Më pas do të jem pluhur dhe nuk do të hyj në zjarr, lënda djegëse e të cilit janë njerëzit dhe gurët."